Mirë se u rikthyet në kuzhinë, me Florencën po gatuajmë, jemi në përfundim të byrekut ton të dashur, se shumë i dashur është me thotë të drejton, me presh dhe me kërpudha, kombinim shumë i mirë dhe me djath dhe me shumë qëra të tjera. Nëse na keni humbur gjatë transmitimit ton, pra e njës, sa po e njës juar, sa po keni hapur ekranin tuaj, gabim një, si zot njeriu ka qvon, çish kë mohabet, çan ka njerëz kështu që nuk e kuptoj mua, më duket sikur është drekta në 12. Nuk e di unë. Nuk e di pse. Nuk e di pse. Po nejse, njerëzit e kanë edhe pushim sot, edhe mund të kanë Alban. Ne jemi ngritur herët, prandaj ta duket si drekta. Bëjmë. Byreku është shumë i mirë. Është gati për të vendosur në furr pasi të lyhet me të verdhën e vezës sipër, apo jo? Po. I kam hedhur dhe pak ujë sipër, sigurisht sepse këto peta gjatë shtrimit gjithmonë vazhdojnë të thahen, ëh? Normale. Të mos harrojmë që këtu është një studio televizive dhe ka kondicioner, dhe kondicioneri ndikon në tharjen e petëve. E petëve, po. Kështu që është një gjë që ndodh, mund t'ju ndodh dhe mund mos ju ndodh. Po. Ne po ju themi në momentin që ju ndodh kjo gjëja, mund ta menaxhoni kështu. Ndërkohë, do më jepni shpejt e shpejt një herë grafikën që ta mbyllim të pjesë. Po. Unë thjesht do ta fus në furr. Po. Edhe ja do presim të piqet. Byrek me preshë kërpudha, një pako pet byreku të njoma ju duhen, 3-4 presh, ju duhet gjithashtu 2 kokra vez, 200 gram kërpudha të freskëta, ju duhet gjithashtu 2 domate, djath si pas dëshirës, 50 gram buk e thërmuar, një tuk me majdanoz, ju duhet kryp dhe vaj ulliri. Ndërkohë Florenca e pret. Do bëj disa cikatje, pa tjetër. Do ta bëj këtë. Dhe ky është një byrek i cili do bëhet shumë shpejt. Thikën të mos e ngulni deri në fund që të pritet feta fundit. A, vetëm pjesa sipër? Po, vetëm pjesa sipër. Kjo ka shumë rëndësi. Po pse? Po sepse nuk duam që të na mbesin lëngjet në fund të tavës. Okay. Po thua që piqet shpejt. Po, piqet shumë shpejt. Ja, masa është e bërë, po, mbushja. Po. Tani, dhe kjo prerja ndikon shumë në pjekjen, po, sa më shpejt. 200 grad, besoj është okej? Po. A kemi gati dhe furën, dhe... Ja, byreku. Byreku gati, është gati. Fusim në furë. E fusim në furë. Dhe do bëhet i shkëlqyer. Nuk diskutohet. Diku te 20 minuta, besoj? Jo, 20, jo, 30 i do. 30 i do. Se nuk i kemi? Po si kemi 30? Jo, e ke 41. Nejse. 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 Tani, përveç nejses, kemi dhe një recet të dytë, e cila është shumë e thjesht, por është e veçantë. Dhe do më kuptoni gjatë realizimit se sa e veçantë është. Do bëjmë një supë me mish të grirë. Po. Është ndryshe nga supra që mund t'i mësuar për të parë. E para njëherë sepse ka mishin e grirë dhe supën e mish grirë, me thënë drejtë nuk është se jemi mësuar. Jo, nuk kemi pa një përbërës tjetër. Se mund të ketë për shembull me mish të grirë dhe me pak oriz. Po kjo është pa hiç fare. Po, edhe pa qep. Edhe pa qep, supë pa qep. Më jepni pak grafikën. T'ju them se çfarë ju nevojitet për të realizuar këtë recet. Atëherë, për të realizuar supën me mish të grirë, do ju duhet 300 gram mish i grirë. Ju duhet 50 ml salcë domatesh, ose 50 ose salcë domatesh, ose mund të jetë edhe pastë domatesh, nëse doni. Ju duhet 1 litër ujë, 80 gram miell, 350 ml kos. Ju duhet 3 deri në 4 lugë gjelle me uthull, 2-3 thelpin hudhër. Ju duhet piper i kuq, 50 gram gjalp dhe kryp. Këto janë elementet e nevojshëm, po shumë mirë. Elementet e nevojshëm për të realizuar këtë recet. Është ndryshe, ju tash, ka mishin e grirë, po ka edhe kosin. E do të shohim procesin, po, si që do na e shpjegoj Florenca. Atëhere, të ndezim sobën, edhe na duhet mish i grirë të cilin do ta kavardisim. Do me thëmë, procesi pari kësaj pune është kavardisja e mishit të grirë, por sigurisht me gjalpë. Dhe unë gjalpin e kam shkrir, do edhe 2 lukë gjalp këtu. Okay. Një kartopicet e lutë e mos bëjmë pis Alba. Po. Me lutë. Gjalpin a duhet pastaj prap. Po. Po e vendosë këtu. Edhe do hedhim mishin e grirë.
Do kavërdiset mishi i grirë pa qep. Pa qep. E theksoj këtë, sepse nuk mendoj që jeni mësuar të shikoni sup me përbërës të cilët kavërdisen pa qep. Atëherë. Kjo është pesoj e veçanta. Po, të thuaj. Këtu kemi kosin. 350 ml kos, i përzijem kosin, hedhim pa kryp, edhe do të hedhim mielin. Në kos? Po. Kjo është një supë edhe pa vez, do me thënë mish, kos, salc, domate. Edhe miel. Po, edhe ka dhe ufull. Po, edhe ka dhe ufull, ka dhe ujë, sepse tani sa të kavërdiset mishi me salcën do të shtojmë ujin këtu. Patjetër, supa ujë. Po. Do ishte shumë e çuditshme. Jo, do ishte në një pun kremi. Po, së zdel nuk del supë. Po. Mirë, ndërkohë që japim pak kohë Florencës sa të kavërdiset mishi, sa të bëj këtë salcën, pra lidhen e plot të salcës. Më lejoni t'ju them dy fjalë për miqt tan të vajt gusto. Ju dini shumë mirë që sot duhet të konsumoni gjithmonë vetëm produkte të cilat janë super cilësore dhe janë të mira dhe janë të sigurta në tregun ton dhe të gjitha këto standarde i përmbush vaj vegetal, pra vaj lule diellit i rafinuar Gusto. Miq tan të vajt Gusto i kemi gjithmonë në studio dhe ata janë më të mirë që mund të gjeni në treg. Pse? Sepse dallohet që në ngjyrë, dallohet që në pastërtinë e vajit që është super i rafinuar dhe ka kaluar të gjitha proceset me teknologjinë më të lartë, duke bërë që të jetë i pastër, duke bërë që të mos ketë asnjë mikrombetje të vogël të lule diellit, pra të farave të lule diellit, nga i cili merret edhe vaj i lule diellit rezultativisht. Kjo e bën atë super rezistent ndaj nxehtësive të larta, duke mos e lejuar që të digjet, po përveç kësaj ndihmon që të mos jetë mos ket aroma. Ju ndodh shpesh herë kam përshtypjen unë me vajrat e tjerë që ju gjatë gatimit të ndjeni aroma të pakëndshme, të vajt që mund të digjet më shumë se ç'duhet. Kjo nuk ndodh me vajin Gusto, sepse prodhuesit janë kujdesur që të jetë super i rafinuar dhe të jetë jashtëzakonisht cilësor. Kështu që mos harroni asnjëherë të shtoni Gusto shijes tuaj. Thënë kjo, kthejmë vëmendjen tek receta. Po. Po kavardiset mishi dhe ju e dini sepse gatuani për ditë, e dini që mishi në momentin që zbardhet ose që merr atë ngjyrën e gatimit, është gati. Dhe unë tani, me qënë se mishi është bërë, dhe mund të shikonin edhe kamera të afrojnë gjëndje, unë do të hedhë salcën. Që si që thashun, nëse dëshironi, mund t'jetë dhe pastë. Po. Nuk prish asë një lojpune. Asë një lojpune. Ja, të bëhet pak me këtë që të sife, do hedhë hudrat. Unë udrat i kam coptuar me thik, ju mund edhe ti shtypni me shtypse në udrave, si të domi. Ok, është që si dëshirë. Po. Ja dhe kjo bë, mori një ngjyrë shumë të bukur. Ja dhe tani... Byreku, po. Byrek, byrek, e o sta murat. Tani këtu do shtoj ujin, a? Po, një liter uj. Një liter uj, unë e kam bërë gati, më duhet a shtoj. Tani ta pastroj pak të ujin. Po. Dhe ja të ke keni panoramën e supës, e cila s'ka përfunduar akoma, prisi se ka prap punë. Tani, në momentin që kjo do marri valë, do t'a lëm 2-3 minuta Alban që të vloj, edhe në momentin që kjo merë valë, pak e nga pak do idhim kosin me mjellë. Pak dhe nga pak? Po, ose do marrim nga lëngu ta përzijem këtu, ose do hedhim këtë pak e nga pak aty. Jo, po, si që bëjmë me vezën. Po, si që bëjmë me vezën. Okej. Do me thënë, anvisat, ose do hedhin kosin pak e nga pak në lëngë, ose do marrim pak lëngë ta përzijem këtë dhe pasta i bashkojnë të dy. Kjo është një supë e veçantë dhe besoj se ju e keni gatuar në shtëpi tuaj. Është një supë shumë e mirë. Jam edhe unë i këtij mendimi. Nuk mendoj që është një supë e cila mund të bëhet shpesh, ose t'ju ketë rastisur ta shikoni, se ne e dim shumë mirë kur na bie ndërmend të bëjmë supra, jemi praktik, bëjmë atë që dim më shumë. Pa. Por doni ju që ka edhe mënyra të tjera të bërjes së suprave që mbase ju nuk i dini, por që ama
kjo nuk i bën ato të jenë jo të preferuara, po janë shumë të mira. Dhe bën kollaj, po? Po. Doja t'i thuaj anvisave, po të doni, uflën që unë do t'a hedh në fund, ju mund t'a bashkoni me hudrën, t'a shtypni dhe t'a bëni të një trajtshme dhe t'a hidhni këtu brenda. Unë mendova që uflën t'a hedh në fund në servirjen e secilës pjatë, se ka njerëz që nuk e duan uflën në shijet e tyre. Okej. Edhe kjo. Vlen. Kjo lloj mënyre bëhet kur bëjmë thjerzat. Shumë familje thjerzat e shty, atë uflën e shtypin me hudhër dhe ja hedhin thjerzave. Tek unë në shtëpinë time nuk duan ta bëjnë një gjë të tillë. Uthullën e hedh secili në pjatën e vet. Dhe ne do të gatuajmë siç gatuan ti në shtëpinë tënde dhe do ecim me atë parim. Ndërkohë që Florenca dhe trazon her pasere që të shpërndahet edhe nxehtësia, se duam që të na zihet. Po, pa tjetër. Donë që ajo shumë pak pun ka për të zjerë, e lëmë që të vloj pak. Pa tjetër, mund të ambulloj dhe me ka pak që ta marri atë valën sa më shpejto. Dhe, unë ju them dhe njëherë se çfarë kemi bërë, më sakt ju them për bërësit, kështu që edhe njëherë grafikën dhe ju lutesha, nëse është e mundur të them se çfarë kemi përdorur për këtë sup me mish të grirë. Siç mund ta shikoni, 300 gram mish i grirë përdoren për këtë sup, përdoren 50 ml salcë domatesh, 1 litër ujë, 80 gram miell. Ju duhet gjithashtu edhe 350 ml tos. Përveç këtyre, ju nevojitet gjithashtu edhe 3-4 lugë gjelle me uthull që do përdoren ashtu siç ta Florenca. Do përdoren gjithashtu 2-3 thelpin hudhër. Piper i kuq, që e sigur që është për pjesën e servirjes, 50 gram gjalp, gjithashtu dhe kjo, dhe e kripa, ka që ju nevojitet për të patur një sup të këndshme, të mirë, dhe të letë për të bërë. Ndërkohë që pyreku ju një dashur, po fryet? Ka filluar të fryet, po edhe të piqet. Po, ulja pak temperaturën Alban, se e mori atë valën, vetëm atë derën e sobës mos e hapë. Ja, nuk e hapa ta, nuk guxoj, nuk ç'kjo. Po pra, mirë pra, po të them, po të sinjalizoj. Nuk e hapa si herë. Ja, kësh. Ja të keni, byrek. Unë jo nxirën se lëviza unë. Mund ta shikojmë edhe një herë, ja të kësh. Byreku që është propozimi juni parë për ditën e sotme. Tani këto ditë e sigur që do bëni byreqe. Po. E sigurt. Edhe sot dhe nesër, nesër po e po. Shumica e njerëz do të bëjnë byrek nesër. Patjetër, byrek me harça. Atë byrekun tradicional. Me jeshilli. Me jeshilloqe dhe me pare. Sepse është momenti që ato dalin tani, janë të freskëta, kanë filluar të lulëzojnë. Le të lulëzojnë, po ftohtë është akoma, me thënë të drejtën. Po mirë, ato e kanë nxjerrë atë kokën e tyre. Kokën e tyre kanë filluar të lulëzojnë. Ja, pusim kokën. Se e shikoj që në Nexhiku ka filluar të freskohet majdanozi, sepse unë i kam në përvazo dhe shikoj që kanë lulëzuar. Mm-hmm. Edhe të gjithë jeshilliqet e tjera të njëjtin rol kanë. Pa. Lulëzojnë, me thënë të drejtën. Ja dhe unë gjithë flutra jam veshur. Po, lulëzojnë dhe tim. Lulëzojnë të tërë, sepse është koha për të lulëzuar. Dhe lulëzojnë edhe kjo, ndrimi i gjakut që zoti madh, këtë ndrimi i gjakut është, kështu e thonë, nuk e di se çfarë efekti ka. Të na ruaj mendjen. Në, tamam, se fillojmë edhe. Po, edhe shumë njerëz luajnë mendsh. Në vërtetë? Po, pse se diti? Jo. Në pranverë, thon kujdes se luajnë mendsh. Me vërtetë? Po, ndrojnë gjaku. Po. Po se vjen pranvera dhe e kap euforia tjetrin. Se i duket sikur fluturon. Po. Edhe çfarë zgjon? Aman me këto fluturime të lutem se gatuam edhe byrek me presh. Atë lutem, do të thënë, me këto fluturime lëri. Është ajo pjesa më. Jo, po se thua. Mos ta themi edhe këtë. Jo, nuk e dija këtë pjesë që mund të merr koka erë për pranverë. Po jo, njerëzit më shumë. Ose shkoj me rin. Të merr koka erë për pranverë ose në pranverë. E bëre një bejte. Po. Bejte xhiu më. Po shikoj njerëzit gjithmonë në këtë periudhë që një ndohë? Po. Në shkuptim? Kaloj në depresion. Me vërte? Po. Ka, jam i sigur që këto tre vitet e fundit njëherë, këto tre vitet e fundit, depresionit e njerëzit ka qenë gjatë gjithë kohë, si do bostaj në shqiptarët njëherë. Njëherë tërneti, pastaj Covidi, pastaj lufta në Ukrajinë, pastaj çmimet, pastaj nafta, pastaj ushqimet, tani gripi pulës. Nuk e dim, se qfarë. Nuk e dim. Imaginoj vetëm fëmijët, ta zëm, në vitet... Po se me gojë, se gjithë. Jo, kam për titër kundë. Fëmijët të cilët janë tani fëmijë, dhe më vonë, ku diun, nga 2050-a, që do mësojnë historinë, dhe do mësojnë të pjesën, do ju bjerit të mësojnë të pjesën e këtyre viteve, fillin viteve 2000. Do ju duken shumë të tmerrshme. Do të qatë pas ka ndohë, dhu. Qfar vite është, në fakt, vite më të tmerrshme. Po.
Nuk e di. Po ne. Nuk ka brez që nuk kalon vite të tilla. Po më po. Nuk ka brez. Në kohën tonë të prindërve gjyshrit ton gjithmonë në këtë stin, vetëm zjenin radhiqe, po radhiqe të mbledhura në faqe të natyrës, në faqe të kodrave ose po sepse janë të freskëta të mira. Jo, pse i mblidhin, pse i kohën. Po i zjenin dhe hanim çdo ditë radhiqe. Është mirë radhiqe. Po, pastron gjakun. Ashtu ë? Po, e lecon gjakun. Edhe nuk bën që t'luash mënç. Shiko. Po. Kujdes me mendjen këto kohë. Sepse gjithë dimrit jemi ngarkuar Alban me ushqime të ndryshme, kështu që tani duhet patjetër. Mirë. Këto radhiqet që shiten tash janë kështu të rritur ansera, nuk kanë asgjë natyrore. Natyrore është vetëm kur e prek dielli edhe ajri perëndis. Po dhe do futemi në një debat jo. Pas edhe sera, se do që djetë... Nuk hynë prek... reza djelit ato. Po, hapen ato. Ku hapen? Hapen. Ta shinë verë. Hapen, kur është e nevojshme për të hapur, hapen dhe ndryuan. Po. Nise. Nise. Tani kjo u bë Alba, më duhet të rubrikën, të rubrikën sot dhe të mund të aqyujem edhe nise. A shpesh sa e kemi përdorur këtë nise. Se ndërpresim atë. Jo, po, duke që se kemi mendimet të ndryshme, unë dhe ti, dhe nuk dua që të vazhdoj me këto të ndryshme, të nejse. Po i hapim rrug njëri. Po, me pëpse jo. Se bëshar, do bëjmë ne. Se do bëjmë ne luftë, luftë me shpata. Unë në zgjodha këtë mënyrën tjetër, do marrë nga... Nga supa. Nga supa, dhe do të hedhë këtu. Sa të ngrohet pa kosi, më kupton, Alban? Po. Të kaloj këte se më vika kjo nxehtësia dhe u përcëllova. Okej. Ta shtoj unë të që të ndimoj? Që të shtoj? Jo të shtoj supë. Po, shumë mirë. Ta shtoj unë? Hidhe Alban. Ta shikojnë ambisa sepse brënda në kosë është mjeli i pagatuar. Po. Dhe ajo sigurisht do të dojë pra që të zije. Po. Hidhe Alban. Sa të nëmbushet kjoj tasi, pasaj do të hedhim atje në tenxhere. Po, pa tjetër. Sa të nëhollohet pak. Se sa më e hol tjetë, aq më pak më pikset ajo. Nuk në pritet, e kupton? Se po e kuptove ti, e kanë kuptu dhe ambisat. Kjo është pak për e sigur. Dhe sa ta kuptoj unë të procesin e kësaj, për shumë dhe sigur që ju e keni kuptuar mbi 1 milion herë. Shtojnë edhe këta? Po. Edhe pak, edhe nuk do shtojnë më, se do ta hedhë në tenxhere, vetëm në momentin që unë hedhë, ti do përzijesh. Në regull. Shtojnë edhe në tenxhere. Kosin me mjell. Me mjell. Ka që ti ta kjo? Edhe kryp, kaq. Edhe kryp, ka. Përzije, Alba, sa qojëm këtë në lama. Po e përzijem, e vendosim në zjerje dhe e trazojmë që të lidhet mirë. Tani unë i ra shkurt me që kisha garuzhden, po e trazojmë e garuzhde. Po jo, s'ka në një gjë. S'ka në? Jo, absolutisht as një gjë. Ti angajnë pak saj tani? Po, që të marrë i val tani bashmetë, shumë pak një 2 minuta do. 2 minuta për të bërë një, për të marrë një val, se mjeli aqë do, se është që tani, është që e mjeli dhe e lidhjes. Që do trashet mjeli. Vetëm kaj, se është e ka ndo një filozofi tjetër, nuk ka ndo një vështisi për të gatuar tashmë. Ndërkohë që edhe byrek u popi që dal nga dal. Po, ka marrë një formë të shkëllqyër, shumë të mirë, do të alëm edhe pak, sa të ndjem një loj arome Alban. Ka filluar, unë kam edhe 4 minuta. Më duhet piperi, vaj nuk më duhet, edhe ufulla. Ufulla. Edhe kripas më duhet. Bjerë të kalohë ndaj Alban? Atërë, piperi kuq, i cili nuk duhet jetë pikant, dhe përveç sa ju duhet dhe ufulla, si që thamë paku për para, që është një element i cili do ju ndimoj shumë në shije. Ama, është një gjëtë që shumë personale. Dikush mund të doj, dikush mund mos doj. Pra ndaj dhe nuk e hodhëm në prendësi, si shta Florenca të supës. Me hudhën, sepse zakonisht ufla... Jo, ufullën, po them nuk e hodhëm aty, sepse është me dëshirë. Jo, pra, bashkojt me hudhën, shtypet, por nuk e bëm ashtu, hodhëm hudhën këtu dhe ufullën, se cili ta hedhim më vete në pjatë. Më mirë kështu. Ma më pëlqen edhe mua në forma kur se cili... është një loj dëshire. Edhe kështu të la. Po. Edhe piper i kuq. Edhe piper i kuq. Piper i kuq do hedhim pak të brënda dhe pastaj pak në pjatë. Mirë. Nuk besoj që keni parë një supë të tillë. Është një supë cila është e këndshme. Është e veçantë, e patë nuk u bë me vështirësi të madhe fare, u bë shumë lehtë. Dhe kosi, bashkë me mjellin, siç mund ta shikoni, ndikojnë edhe në bërjen e kremozitetit. Sa tjetër. Dhe u bë një supë kremoze, me mish të grirë, shumë e thjeshtë. Mishin e ka marrë mish viçi.
mund ta bëni edhe me mish të grirë qingje, sepse është koha e qingjave tani, mund ta bëni me mish të grirë qingji, i cili do t'i japi një shije shumë të mirë, sepse mishi i qingjit shkon shumë me kosin, shkon shumë me miellin, është njësoj si shkon tava e kosit që bëhet me mish qingji. Na vërtet. Por thjesht do kemi mish të grirë. Po dhe me mish viçi është shumë e mirë. Po e përzije që të lidhet ajo. E lëm edhe 2 minuta. Po, e lëm. E lëm edhe 2 minuta, po. Ju përsëris edhe një herë përbërësit dhe e servirin. Pastaj po. Për të kthyer vëmendjen tek byreku. Atëherë sup me mish të grirë, ka qenë propozimi ynë i dytë për ju sot. 300 gram mish i grirë, 50 ml salt tomatesh, 1 litër ujë, ju duhet 80 gram miell, 350 ml kos, 3 din 4 lugë gjelle me uthull, ju duhen 2-3 thelbin hudhër, piper i kuq, 50 gram gjalp dhe krip. Të gjithë të përbërës janë brenda asaj supe. Për gjithë që mbase e keni humbur procesin e realizimit të saj, e para herë mos të duket t'ja u them unë që tani as pak e vështirë, është një ndër suprat më të lehta që mund të bëni. Realisht, e dyta është super e shijshme dhe kremoze. Po. Dhe realisht do të ndëroheni nëse e bëni sepse është e mirë dhe është e thjeshtë dhe ka përbërës të shijshme. Kjo u bë Alban. Po, u bë. E kaloi atë kohën e zjerjes dhe po vazhdon akoma. Po, vazhdon. Ne fillojmë servirjen. Samir e bërë gati atë që të fshim se... Atjetë, e pash. Mundet... Po jo, supë është ajo, normalisht po? Që do të kulloj, kështu që e pastrojmë. Pastroj pak anë, shë po, e pa? Po, ja, vendose. Po. Këtu, në servi, dhe unë e pastroj pak tek anët. Kaq. Ta largoj nga zjarri, mos në zjej më, se po e latë më shumë, ajo do trashet. Sa më shumë të alini, aq më shumë trashet, ti hedhim pak gjalp. Gjalp. Pak piper. Speci kuqë pikant. Po, speci kuqë po. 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 Ndonë se do të doj. Është bërë, jo. Ha? Është bërë. A thua? Po, po. Edhe ti hedhim edhe pak ufull. Unë po e bëj këtë me ufull. Këtë pjatën, nuk po i hedh shumë Alban. Ok. Byrek, byrek. Oh, ja të kështë byreku. Një byrek, një supë perfekte. Speciale. Sot një drek perfekte. E shkëlqyer. Dhe jo kotë zgjodha këtë tepsit madhe e diti. Pse? Se mund ta kisha bërë dhe më të vogël dhe të dilte më i lartë. Jo, jo, shumë mirë shumë. Po pra, e zgjodha vetë. Është shumë e mirë kjo. Ja të keni edhe byrekun, më jepni edhe grafikën e byrekut shpejt, që ta mbyllim këtë pjesë të programit. Ja të keni edhe byrekun, i cili sigurisht është i nxehtë, nuk do ta servirit, do ta lëmë që të ftohet pak se do lëmë gishtrinjt. Byrek me presh dhe kërpudha, propozimi i parë për ju sot. Një pako me 5 byreku të njoma do ju duhen, 3-4 presh, 2 kokra vez, 200 gram kërpudha, ju duhen 2 kokra domate, djath si pas dëshirës, 50 gram buke thërmuar, një tuf majdanoz, krip dhe vaj ulliri. Djathin si pas dëshirës, ne këtu në studio kemi konvertuar me djath të bardh, ndërkohë që ju mund të konvertoni, mund të aboni me djath ka qka va, u kudi unë. Qfar djathit të duan? Qat ju doj ju e bardha zemër, mi afton që ti e djath. Edhe parmigiano po ti edhin, nuk është keq, mirësh, edhe pekorino ti edhin. Dental, qarë të duan të jedin? Nuk i di, po gjithësi unë në rri tek djathi bardhë. Pra eshi dhe djathi bardhë, sigurisht që shkoj shumë mirë me njëra tjetra. Tani, receta tona dhe që s'ka çfarë ndodhë në program, ju keni mundësi të ndiqni në kanalin tonë zyrtar në YouTube ABC News Albania, po përveç kësaj, keni mundësi të shikoni të shfaqura dhe në abcnews.al. Sigurisht, dhe në rrjetet tona sociale, ABC e mëngjesit, në Facebook dhe në Instagram, por dhe në Facebookun personal të Florencës dhe timin. Kështu që mundësit janë pa fund, mjafton që të keni dëshirë të gatuani shishëm, let dhe me alternativa pa fund që vetëm ka programi ynë ju sjellim. Faleminderit shumë. Faleminderit Alban. Do shihemi nesër. Patjetër. Me të tjera receta, ndërkohë tani do të bëjmë një shkëputje publicitare. Pastaj do të rikthehemi me një këngëtare të muzikës popullore, e cila edhe pse e re në moshë, në fakt ka vite që ka nisur karrierën e saj muzikore dhe ka këngë, ka hite, kanë nxjerrë një kolar, do ta promovojmë, do këndoj këtu në studio. E mbani mend këngën se ne burrat kur donim të martoheshim, kush do që të marrë grua të vit më pyes mua? E faktikisht duhet pyesnim gjithmonë Rovena Ibrahimin, e cila vjen vetëm pas pak në studio.